Të nderuar televizionistë, të dashur vëllezër dhe motra, më Krishtin ja ku jemi së bashku në emisionin Përjafshëm Besimi Krishter Ortodoks. Krishti u ngjall, jemi në atmosferën e ngjalljes, ne të Krishterë Ortodoks festuam me madhështi në gjithë botën ku janë të Krishterë Ortodoks, ngjarjen më të madhe, që është dhe festa më e madhe e vitit liturgjikal, është ngjallja e Krishtit, ose Pashka e shenjtë. Dhe këtë të diel neve përsëri kujtojmë ngjalljen e Krishtit, por kjo diel quhet dhe Antipashka, sepse përpara nesh vjet dyshimi i një prej nxënësve të Isuit, të Thomait. Por vërtet Thomai dyshoi për besimin e Krishtit, por ai nuk mbeti në dyshim. Dhe siç dihet na thuhet përsëri në Ungjill se Krishti u shfaq përpara apostullëve dhe thiri Thomain, i cili kishte thënë nëse un nuk vendos gishtin tim në shenjat e gozhdave në duart e tij dhe në brinjët e tij të shpuar nga heshta, un nuk do besoj. Atëherë kur Zoti Jezu Krisht i ngjallë për së u shfaq tek apostulli, i tha Thomait, prek më. Dhe kur dora trazova që e Thomait preku shenjat e plagëve të Krishtit, që i kishte marrë në kryq, atëherë ai kuptoi se ai nuk ishte një fantazëm, por ishte një njeri real, i ngjallë për së vdekur, ra në adhurim, duke thënë Zoti im dhe Perëndia im, por dim që Zoti Jezu Krisht në një farë mënyre nuk e aprovoi besimin dhe adhurimin e Thomait, por i dha dhe një lloj qortimi për mos besimin. Thoma, ti besove se më pe, po luma ta që do besojmë pampar. Pra, sot do të flasim për ngjalljen e Krishtit. Dhe do ngrem një pyetje, të cilën do ta zhvillojmë më poshtë. Vërtet u ngjall Krishti ose vërtet ka argumenta për ngjalljen e Krishtit, apo thjesht kjo është një mit, është një tridhje e krishterëve për të ngushëlluar në lidhje me vdekjen. Sot në botë ka rreth 2.1 miliard të krishterë, të cilët janë shpërndarë në grupe të ndryshme, fatkesish, pra kemi të krishterë ortodoks, kemi romano-katolik, kemi dhe protestant. Por, gjithë këtë grupimit krishterëve prapë besojnë së bashku se vërtet Krishti vdi si njeri, po ngjall si Perëndi njeri. E para njerë duhet të japim përgjigje në një pyetje që gjithmonë na shqetëson dhe sidomos kur vjen dita e Pashkës dhe ajo festohet në data të ndryshme, atëherë na del një pyetje, kush është data më saktë e festimit të ngjalljes së Krishtit? Është ajo që festojnë romano-katolikët që zakonisht bie përpara Pashkës ortodokse, disa javë ose një javë dhe shumë rrallë bie një me Pashkën ortodokse, por në kur bie Pashkë romano-katolikë festojnë edhe protestantët. Duhet dim se Pashka, si një fest, ishte e fest judaike, sepse i takonte popullit judej, i cili ishte sklavëruar në Egjipt, dhe atje Perëndia dërgoj profetin Mojsi, dhe në përmjet profetit Mojsi, e udhëhoqi popullin Izraelit për të larguar nga shtëpia sklavërisë e Egjiptit për në tokën e premtuar. Dhe data ose dita kur ata do të dolën nga Egjipti, ishte një ditë e veçantë, ishte data 14 e muajt Nisan, ose muajt Hënor, që për ne bjen në mjetë Marsit edhe Prilit. Dhe vërtet, kur dolën Izraelitën nga Egjipti dhe shkuan në tokën e premtuar, Zoti Perëndi në përmjet Mojsiut urdhëroi që populli Izrael duhet ta festonte gjithmonë këtë datë, dhe duhet të kujtonte këtë ngjarje të madhe të Pashkës, të kalimit nga Egjipti, shtëpia e sklavërisë, në tokën e premtuar. Kështu që izraelitët ishin të obliguar që çdo vit ata të festonin Pashkën në 14 të muajit Nisan, por duhet dim se kalendari hënor që përdonin judejt është një kalendar i lëvizshëm, prandaj edhe kjo ditë binte, si them, në periudha të ndryshme. Por gjithmonë ata, si them, festonin në këtë datë, në datën 14 të muajit Nisan. Atëherë, ardhja e Zotit Jezu Krisht tek populli i Izraelit si Mesia, si Krishti, bëri që ai ta përmbushë Pashkën judaike. Zoti Jezu Krisht u kryqëzua të premten, pra nga ora 10 deri në orën 3 të mbasdites, pra qëndroi 6 orë në kryq dhe më në orën 3 mbazi a i dha shpirtin të kati, duke e thënë në duart e tua o atë e dorëzoj shpirtin tim. Pra Krishti vdiq si njeri të premten për para Pashkës judaike që në atë ko binte dit e shtun, pra 14 i muajit Nisan binte dit e shtun. Kështu që Krishti
me vdekjen e tij vullnetare, përmbushi Pashkën Judaike. Pra, Pashka Judaike kishte një simbolik, pra gjithmonë ata duhet merrin një qinj, duhet ta thënin, sepse duhet kujtonin atë ngjarje të madhe që ata kishin bërë në Egjipt, që Zoti nëpërmjet Mojsiut tha që populli I Izraelit duhet të marrë gjakun e qinjit dhe me gjakun e qinjit duhet të lyejë shtyllat e shtëpive që kur kaloi ëngjëlli I vdekjes në ato shtëpi që do shikoi gjakt e shtyllat nuk do futet për të vrarë fëmijët e paralindur. Kurse në shtëpit e egjiptianëve ku nuk ishte gjak në porta shtëpive, ëngjëlli I vdekjes hyri dhe vrau të gjithë fëmijët e paralindur. Këtë festonin juden, pra ata në vigjilje të Pashkës, pra si them në të perënduar të ditën, blidheshin për të bërë darkën e Pashkës dhe merrnin gjithmonë një qinj dhe si the e konsumonin me bukë të pabrumë dhe me disa barishte të hidhura për të kujtuar atë ngjarje në madh që kishte ndodhur në Egjipt. Por për ne të krishterët tashmë nuk ka më kuptim ky ritual, sepse për ne të krishterët u bë flim qingji I Perëndisë që shkruan mëkatet e botës, ky është Zoti Isu Krisht. Prandaj edhe ne të krishterët festojmë Pashkën, por jo Pashkën judaike me tradicionin dhe ritet judaike, por Pashkën si them e Krishtit që është Pashka jon. Dhe të krishterët e parë festonin Pashkën Pashkën e tyre në data të ndryshme. Vendet e Azis e festonin siç e festonin ju hebrejt në datën 14 të muajit Nisan. Por kjo ditë nuk binte e diel, pra ishte e lëvizshme. Por ne dimë që Krishti u ngjall ditën e diel, pra u kryqëzua të premten në vigjilje të Pashkës judaike, pushoi të shtunën që ishte Pashka judenve dhe u ngjall ditën e diel. Por pjesa tjetër e kishës e festonte të dielën ngjalljen e Krishtit. Pati një debat në shekujt e parë, derisa në sinodin e parë ekumenik u mblodhën të gjithë episkopët dhe diskutuan edhe në lidhje me llogaritjen e ditës së Pashkës. Dhe patjetër që u vendos një ditë e përbashkët që të gjithë të krishterët duhet ta festonin këtë ditë sipas kalendarit hënor që ishte në atë kohë dhe gjithmonë dita e pashkë do kërmtoi të dielën e parë pas hënës së plot të ekuinoksit pranveror gjithmonë mbas Pashkës judaike. Dhe për këtë u vendos që kisha ose patriarkana e Aleksandrisë të vendoste datën e përcaktuar që gjithë kisha në mbar botën ta festonte në atë datë. Dhe kështu u bë unifikimi I të krishterëve në atë kohë për të festuar datën e Pashkës në një datë të përcaktuar. Por me skizmën që bëri kisha romano-katolike dhe me kalendarin gregorian që doli në shekullin e 16, katolikët ndryshuan këtë kanon, këtë ligj të sinodit parë ekumenik që ishte I palëvizshëm dhe ata vendosën ta masnin kohë ditën e Pashkës me kalendarin gregorian ose kalendarin diellor, duke mos respektuar kanonin e sinodit të parë ekumenik. Prandaj të dashur më Krishtin, në qoftë se romano-katolikët e festojnë Pashkën më përpara se ne, të krishterë ortodoksë dhe radh bie në një ditë, është çështje kalendarike, por Pashka ortodokse është një Pashkë që është e saktë sepse kisha ortodokse mban të palëvizshëm kanonin e sinodit të parë ekumenik. Që ta kujtojmë edhe një herë. Gjithmonë sinodi vendosi që Pashka do të kremtohej në të dielën e parë pas hënës së plot të ekuinoksit pranveror, që zakonisht bie ndërmjet muajve mars, prill dhe shumë rrallë në maj, siç ra edhe kjo Pashkë e së vjetrë. Po le të vim te pyetja kryesore, a ka fakte reale në lidhje me ngjalljen e Krishtit? A ka prova bindse apo kjo thjesht është një tridh përballë armikut të përbashkët që është vdekje? Që t'japim përgjigje kësaj pyetje duhet të kërkojmë. Filozofi Seneca thotë kërko sa të mundesh, kërko të kërkosh nuk është gabim. Përkundrazi, edhe kur bëhet fjalë për ngjalljen e Krishtit. Ne e përmendëm Shënë Thomain I cili dyshoi për ngjalljen e Krishtit, pavarësisht se ai pati si them dëshmi prej apostujve. Por dyshimi I Thomait nuk është një dyshim I keq. Thomai nuk deshte ta mohonte ngjalljen e Krishtit. Ai deshte vërtet argumenta bindse për ngjalljen e Krishtit. Vetëm kur ai mori këto argumenta bindse për ngjalljen e Krishtit, ai besoi në ngjalljen e Krishtit dhe adhuroi atë si Zot Perëndi dhe Shpëtimtar. Prandaj, po të dyshojmë si Thomai, të dashur më Krishtin, ne nuk bëjmë gabim. Çështja është nuk duhet mbetemi në dyshim, po duhet vim në kërkim derisa të shterojmë
këtë pikpytje, a unë gjall apo jo Zoti Jezu Krisht. Por, leti apim disa argumenta në dim, se për gjitha ta, jo vetëm që janë, nuk janë të kështerë, ose janë ateist, ose gnostik, por dhe për të kështerë dhe, aqë më te për kështerë ortodoks, sepse ka nga disa prej të kështerë ortodoks që nuk janë shumë të mbindur mbi gjallin e Krishtit dhe e festojnë gjallin e Krishtit dhe Pashkën thjesht si një ritual, thjesht si diçka që ka mbetur, thjesht një fest komerciale, si shto dhe shën paisi dhe Pashkë u kthye me mish qingji ose Krishtlindja thjesht me mish derri, thjesht festa për të ngrënë. Dhe si shto dhe apostull Pavli, për turpin e tyre, sepse Perëndia e tyre sepse Perëndia e tyre është barku i tyre për turpin e tyre. Prandaj, ne do ta shikojmë këtë ngjarje të ngjalljes Krishtit, që është një ngjarje unikale në gjithë historinë e njerëzimit, do ta shikojmë nga ana historike dhe gjyqësore. Nga ana historike sepse Krishti ka qenë vërtet një person historik dhe duhet ta shikojmë, është një person historik apo është një mit, po ashtu gjyqësore sepse është një ngjarje e madhe që duhet të parë në mënyrë gjyqësore, juridike, me një ekspertizë, me një mendje të ftohtë, me argumenta bindëse që është ngjallur apo jo Krishti. Vende ku gjejmë në fakt në lidhje me personin e Krishtit si një person historik, ne kemi në Biblën e shenjtë. Në Dhjatën e Vjetër për Krishtin ka folur të gjithë profetët, por në Dhjatën e Re kemi 4 dëshmimtar të cilët folën për Krishtin si person. Këta janë 4 ungjillor, Mateu, Marku, Luka dhe Joani. Pra, në Bibër thuhet se dëshmia e dy vetëve është e vërtetë, kurse dëshmia për Krishtin është në 4 vetë. Dhe këta 4 persona ishin persona okular, të cilët ishin persona që jetuan me Krishtin në periudhën 3 vjeçare, deri në kryqëzimin dhe në ngjalljen e Krishtit dhe në ngjitjen e tij në qiell, dhe këta na dëshmuan me dëshminë e tyre ungjillore që Krishti është një person historik, që ka jetuar në një periudhë kohë të historisë së njerëzimit, vdiq si njeri, por ngjat si perëndi njeri. Janë thënë disa akuza për të krishterët, sikur ata ngjalljen e Krishtit e kanë bërë një lloj, si them, miti ose e kanë transformuar ungjillin ose Injilin, si shkruhet në Kur'an, dhe nuk është vërtet që Krishti u ngjall, por si them ai u mor thjesht në qiell, por nuk kaloi nga vdekja dhe nga ngjallja. Dhe është një akuzë që bëhet krishterëve që ungjilli që kemi ne sot ose Biblia që kemi ne sot është e tjetërsuar nga të krishterët e parë. Por nuk ka fakte. Kjo thjesht është një akuzë. Përkundrazi, ka fakte që Biblia është e pandryshuar. Ja t'ju them një fakt. Në Shkretirin e Kumrarit në shekullin e kaluar, në viteve 1927-1956, u bë një nga gjetjet më mëdha arkeologjike ku në disa shpella në Shkretirin e Kumrarit u gjetën disa qypa dhe brenda tyre disa rrotulla prej lëkure pergament ku ishte të shkruar Bibla, Dhjata e Vjetër në shekullin e dytë nga Kopiusi. Dhe po të shikojmë, ai shkrim i shekullit të dytë është i një llojit me të Biblën e Dhjatës Vjetër që kemi ne sot. Dhe aty janë të shkruar të gjithë profecitë për ardhjen e Krishtit, madje edhe profecia e profetit Isaia për lindjen e Krishtit, ja virgjëresha do të mbarset linjë djalë do t'i vënë emrin Emanuel. Po ashtu na flitet për Krishtin që shërbëtori i përvuajtur i Perëndisë, që ai, si them, shkoi vullnetarisht në kryq si një si dele për t'u therrur dhe aq më tepër nga vuajtë e tij, nga plagët e tij ne jemi të shëruar. Të gjitha këto gjenden pra në këto pergamene. Pra, nuk është tjetërsuar Bibla të dashur më Krishtit. Po ashtu, ne kemi sot ungji, shkrimi të shenjtë që nga shekulli i parë që të krishterët i kanë si them i kanë ruajtur dhe i kanë transmetuar kohë pas kohë. Pra, Bibla dhe Dhjata e Vjetër, por dhe Dhjata e Re nuk është e ndryshuar nga të krishterët. Nuk ka asnjë fakt që të krishterët në një periudhë kohë e kanë ndryshuar Biblën si Dhjatën e Vjetër dhe Dhjatën e Re. Por mos kërkojmë fakte ndoshta në Bibël, sepse dikush do thotë, po mirë, juve të krishterët vetë keni shkruar Biblën dhe patjetër që atje do keni shkruar për Krishtin dhe do keni sajuar për personin e tij, për vdekjen, për ngjalljen e tij. Por le të flasim me fakte të cilët i kanë shkruar ata që nuk ishin të krishterë.
historian. Le të flasim për Josifin Ebreun, historian i shekullit të parë, i cili vajtin dhe në Rom, a i shkruajti historin e popullit Izraelit, sidomos e periudhës shekullit të parë, dhe këtu kemi dhe vdekjen dhe ngjarjen e Krisht, sepse Krishti vdiq në moshën 33 vjeçe, dhe në kohën e kryeprifit Ana dhe Kajfa. Shikoni çfarë shkruan Josifi. Ai kryeprifti Ana mblodhi Sinedrin në gjyq dhe buri para antarëve të tij Jakobin, vëllain e Isuit, që quhej Krisht, dhe disa të tjerë të cilët janë akuzuar se kanë shkelur ligjin dhe dërzuan të vriten me gur në këtë mënyrë deri në vdekje. Shikoni se Josifi shkruan në lidhje me historinë mbaz vdekjes së Krishtit, shkruan për Jakobin. Jakobi ishte biri i Josifit, i cili ishte peshkopi parë ose kryeprifti parë i kishës së Jeruzalemit. Ne dim që apostulli Jakobi është vrarë me gurë dhe ai quhej edhe vlla i Krishtit sepse ishte bir i Josifit, ishte vlla ligjor. Pra, ne dim që martirizimi i Jakobit ka ndodhur në vitet 62 pas Krishtit. Pra, shikoni se Josifi, që historian ebre, e përmend Krishtin dhe përmend dhe Jakobin, pra dhe përmend gjithë familjen e Krishtit. Pra ishte një person historik. Një tjetër burim na vjen nga Romaku Taciti, i cili ishte historian në punë civil i konsulit Publius Cornelius. Në veprën e tij Analet, ai shkroi midis të tjerave edhe për Pashkën Judaike. Ai ka shkruar viteve 115-117 dhe thotë se perandori Neron, i cili sundoi gjatë viteve 54-68 pas Krishtit, u holli fajin e zjarrit të djegës së Romës të krishterëve. Taciti shkruan: Neroni imponoi në mënyrë të rafinuar dënimi për të krishterët. Ata e mon emrin e tyre nga Krishti, i cili ishte i ekzekutuar me urdhër të guvernatorit roman Pontit Pilat gjatë sundimit të mbretit Cezar Tiber, vitet 1439 pas Krishtit. Pra, Analet 15:24. Shikoni se Taciti, i cili ishte një historian romak, na tregon për ngjarjen që ndodhi në kryeqytetin e perandorisë në Rom, ku vu një zjarr prej Neronit, që ai të dishte pronat e qytetarëve romak që të ndërtonte pallatet e tij, dhe për të justifikuar tha që ja vendosën zjarrin Roma ata të krishterët. Dhe kështu filloi dhe përndjeka kundër krishterëve që zgjati gati 3 shekuj. Por Taciti na përmend se të krishterët besonin në Krishtin, i cili është një person që u vra në ose u kryqëzua në kohën e Pontit Pilat. Në fund të shekullit të parë kemi historianin romak Suetoni, i cili shkruan se perandori Claudius në 49 pas Krishtit kishte ndaluar të gjithë ebrejt të jetonin në qytetin e Romës, sepse ata vazhdimisht krijonin trazira të nxitur nga Kristus, pra nga besimi në Krishtin. Këto trazira ndoshta ishin rezultate e jardhjes së krishterimit në Rom nga ebrejt, dhe ata aty ku vajten, ata prapën edhe krishterimi. Pastaj krishterimi kaloi edhe tek paganët. Po ashtu, kemi dhe të tjerë shkrimtar, jo vetëm romak, po shkrimtari grek dhe satirist Celsus, i cili edhe ai na jep dëshmi në lidhje me personin e Krishtit, si një person historik. Por, kemi edhe nga vetë judejt në Talmud dhe në Toledoth Jesua, i cili u shkruajtën në Mesijet, vetë këta shkrimtar ebre, të cilët kërkonin të ngrinin teologjinë e tyre ebre, për shpëtimin e tyre duke mohuar Krishtin, flasin për Krishtin se ka ekzistuar një person historik, por që ishte një mashtrues që u kryqëzua në kohën e Pontit Pilat. Pra, edhe vetë ebrejt e pranojnë atë si një person historik. Pra, Krishti të dashur ka ekzistuar si person historik. Kjo nuk vjet në dyshim. Madje edhe kur erdi feja islame nga Muhamedit, të cilët muslimanët e pranojnë atë si profet dhe Kur'anin si dërguar prej Allahut, aty na shkruhet se Krishti ka ekzistuar si një person historik. Asnjëherë nuk është diskutuar personi i Krishtit si një person historik. Dhe këtë duhet ta kemi patjetër të padiskutueshme. Por nuk është çështja thjesht të diskutojmë se ka ekzistuar Krishti si person historik, si njeri. Por çështja është, a u ngjall ai si perëndi njeri? Shën Agustini na thotë,
Nuk është asgjë për ne që besojmë se Krishti vdiq. Këtë besojnë dhe paganë dhe juden dhe njësë të tjerë të këqi. Të gjithë besojnë se ka vdekur. Besimi i të krishterëve është ngjallja e Krishtit. Kjo është më e madhja. Ne besojmë se Krishti u ngjall. Prandaj, nuk ka kuptim besimi ynë të dashur më Krishtin, qoftë se ne nuk besojmë se Krishti vdiq si njeri, po ngjall si perëndi njeri. Jo vetëm Krishti, por dhe të gjithë neve do ngjallemi në Krishtin. Të gjithë njerëzit mbas Krishtit deri më sot kanë një fakt të dukshëm, të prekshëm nëpërmjet zhvillimit të teknologjisë mediatike dhe shumë e lehtë për gjithë njerëzit e globit për të kuptuar se vërtet Krishti u ngjall. Do thoni ju kush është ky fakt, të shkojmë, ta shohim, ta prekim, ta ekzaminojmë. Po, është në Jeruzalem, në pothuajse në qendër të Jeruzalemit, në kishën e malle të ngjalljes, e cila është ndërtuar në shekullin e 4 nga Shën Konstantin i Madh dhe brenda kishës së madhe të ngjallë është kisha e varrit të shenjtë. Pra, kush është shenja e dukshme që Krishti ka ekzistuar si një person historik? Ka vdekur në kryq në kohën e Pontit Pilat, është varrosur në një varr dhe nga i varrë ngjallur. Ky varr nuk është thjesht një sajes, një prall, është një vend, si them, historik, një vend që mund dhe të ekzaminohet dhe sot. Mund të shkohet, mund të shikohet, mund të hyet brenda. Dhe vërtet në atë vend shkojnë pelegrin nga gjithë bota në çdo ditë të vitit, sidomos gjatë javës së malle të pësimeve të Krishtit që afron Pashka e Krishtit. Dhe duhet dim se shumë njerëz të mëdhenj, perandor, faraon, ushtarak, profet, reformator, etj. Kalojnë gjumë në historinë e njerëzimit. Por, të gjitha ata kanë patur një fund të përbashkët, ata janë mundur nga armiku i përbashkët i neve njerëzve, që është vdekja, dhe janë varrosur si gjithë njerëz të tjerë, ose janë djegur trupat të tyre, por dim që trupat të tyre janë në dhe, varet të tyre në janë me eshtrat të tyre. Vetëm vari i Krishtit është një varë bosh, pa kufomën e ti. Do thoni juve, po mirë, mund të ketë dhe varet të tjera bosh, por asnjëherë nuk është thënë për ato vare bosh që personi që ka qenë në atë varë, është varrosur në atë varë, është ngjallur. Vetëm për varën e Krishtit na thuhet që personi që ka qenë varrosur në këtë varë për 3 ditë, është ngjallur, pra në ditën e 3-të, dhe, pra te, kjo është një fakt që asnjë nga njerëzit e vdekshëm nuk mund t'ja atriboj vetes së tij. Ne dimë që kur u ngjall Krishti, vajtën gratë mirapruse për të parë varin dhe trupin e Krishtit, sepse ai ishte varrosur me të shpejtë të premten në mbrëmje, sepse vinte Pashka Jude dhe ata nuk do të punonin. Prandaj ato gra shkruar herë në mëngjes të dielën, por kur vajtën, ato panë varin bosh. Krishti nuk ishte në varr. Madje zbriti një ëngjël që lëvizi gurin dhe ushtarët që ruanin varin panë brenda varrit dhe varri që bosh. Dhe gratë mirapruse pranë brenda varri dhe varri që bosh, ato nuk e panë Krishtin e ngjallur. Pra varri bosh tregonte se personi ose kufoma e atij personi që ishte varur nuk ishte më aty. Por gratë mirapruse dëgjuan dëshminë e ëngjëve që ishin tek varri. Tha, pse kërkoni të gjallë midis të vdekurve? Nuk është kështu. Ai Krishti që varrosur u ngjall. Do shkoni të takoni në Galile, është një kodër në Jeruzalem, atje ju pret. Pra, vërtet, gratë mirapruse morën lajmin e ngjalljes nga ëngjit dhe ato shkon lajmëruan dhe apostull. Por, u gjithin a thot se vetë Krishti i takoj ato gjatë rrugës dhe ja përforsojnë ngjalljen e ti duke quar ato si apostullet të apostullet. Por, Krishti la në varë dhe dy pëllura, la qefinin, atë që ishte mbuluar, sepse në atë kohë të vdekurit mbuloshin me qarqaf ose qefin, dhe la rizin që idhej te fytyra. Këto ishin në varë, këto i gjetën i panë gratë mirapruse dhe apostull Petro dhe Joani, të cilë shkuan në varë dhe panë varë i bosh, por qefini dhe pëlluren të mbledhura dhe ishin aty. Qefini ose sindoma janë sot të aksesueshme në Torino, gjendet qefini ose sindomi i Krishtit, qarqafi i Krishtit, dhe aty është në negativ, pra
personi që ka qenë i mbuluar, ka lënë shenjën e trupit të tij të mbuluar, dhe të krishterët gjithmonë kanë besuar se kjo i takon në qefinit ose çarçafit të Krishtit. Dhe ka qenë në Konstantinopol, më vonë pastaj është marrë nga kryzatat dhe është çuar në Torino që mund të shkosh dhe ta shikosh. Por dhe diçka tjetër, ishin ushtarët të cilët ruanin varin e Krishtit dhe kur ata panë që vari që bosh, sepse zbriti ëngjëll nga qielli lëvizi gurin, atëherë ata ikën të friksuar dhe shkuan tek Judein, Kajfa dhe Ana dhe i thanë që ai që ishte varrosur nuk është më në varr, ai u ngjall. Por ne dim se Kajfa, Ana dhe antarët e sinedrit që u bën bashkë kundër Krishtit i paguan ushtarët me shumë para dhe i thanë ju do thoni që erdhën nxënësit natën dhe e vollën trupin e tij. Dhe kështu u do ngrini atë mitin e ngjalljes. Dhe vërtet kjo gënjesht është dhe sot e kësaj dite, shumë nga izraelitët që nuk besojnë në ngjalljen e Krishtit thonë që ai ishte një mashtrues, u varros, por nxënësit erdhën natën, e morën trupin e tij, e varrosën diku tjetër, edhe ata bën atë fe që quhet feja e Krishtit të ngjallur. Por le të shikojmë këtë nga aspekti gjyqësor ose nga aspekti si them i ekspertizës. Pra, të dashur më Krishti, ngjarja e Krishtit nuk është thjesht një filozofi, një retorik, është një ngjarje reale. Ishte një varr ku ishte vendosur një kufom dhe ky varr ruheshe nga autoritetet romake me vulën e Pilatit, ruhej nga 16 ushtar që quhej kustodia. Këta 16 ushtar rrinin me 4-4, pra 4 ndresa e 4 për të ruajtur këtë objekt rëndësie të veçantë për 3 ditë. Sepse kështu i kishte thënë Kajfa dhe Ana vajtit tek Pilatit, thanë qo ushtar, na ruaj varin, sepse ai gënjeshtari ka thënë që unë mbas 3 ditë do ngjallem. Na ruaj 3 ditë, pastaj nëse nuk do ndodhë gjë, do bjeri fjala e tij dhe kështu do shuhet gjithë kjo lëvizje. Por Krishti u ngjall ditën e 3-të dhe tashmë nuk mbuloi dot më ngjallja e Krishtit. Atëre, siç thash, Judein përdor marifetin tjetër, paguan ushtarët që të nxorën gënjeshtrin se erdhën natën nxënësit e vogël. Por del një pyetje, si do ta vidhni nxënësit natën një objekt të rëndësie të veçantë kur u nga 16 ushtarë? Ne dim në shkrimin e shenjtë se të gjithë apostujt e braktisën Krishtin nga frika, vetëm Shën Johani, apostulli ungjillor, që ndroj poshtë kryqit. Të gjithë ikën dhe u friksuan për 3 ditë, ata nuk u shfaqën. Por ta zëmë, sa ata vajtën natën u grumbulluan bashkë për të vjedhur trupin e mësusit të tyre dhe për të varrosur një vend tjetër që të thoni pasaj se Krishti u ngjall. Por, si është e mundur që ta bëni këtë, sepse ata do pikaseshin nga ushtarët dhe pa tjetër ushtarët nuk do t'i lejonin. Ushtarët ishin garda speciale, kurse e ishin të armatosur dhe në dhëmë dhe si do t'a menin ata me forcë trupin i sujt. Por, ata thanë, ne na kishtë zënë gjumi, thanë ushtarët, dhe ata erdhën dhe vodhën dhe nuk pam gjë. Por si mund t'i zërë gjumi 16 ushtarë, kur 4 ruanin, si them, drejt për drejt gurin e varit. 4 të tjerë ishin krahë tyre për të marrë vendin e rojes. Po dhe 4 të tjerë dhe 4 të tjerë të cilët, si them, kalonin, pushonin, flinin, por jo të gjithë flinin. Por si kur ti ke zënë gjumi të gjithë, por si do t'a merrin nxënësit trupin e krin, qofse nuk do bënin zhurmë, sepse guri që shumë i madh, si një gur mulliri, i cili ishte rënë në grop, që mos lëvizej pa leva, pa një fuqi të madhe, pa të shtyrë. Pra, nuk ishte se hyje aq kollaj në atë varr. Kështu që ata do bënin zhurmë, ushtarët do zgjoheshin, nuk do ta lejonin të vidhi kufoma sepse ata përgjigjeshin me kokën e tyre sipas rregullave shtarak, ta sekohen. Nëse objekti, personi vidhej, aratisej, ushtarit i pritej koka. Prandaj, të gjitha këto bien poshtë nga ana si them ekspertizës, por shikoni çfarë thotë dhe Shën Johan Gojarti. Në lidhje me këtë teori, sikur erdhën natën nxënësit e Krishtit dhe vodhën trupin e Jezuit. Për çfarë do ta donin trupin e Jezuit, thotë Shën Johan Gojarti? Ata nuk duhet ta donin, por duhet ta urrenin, sepse u kishte thënë se ishte i pavdekshëm dhe Perëndi i gjithfuqishëm. U kishte premtuar gjithë qiellin dhe të u tregua si njëri i thjesht, i varur në drurën e kryqit dënim për vetë kriminal. Pra, shikoni se Shën Johan Gojarti thotë
se apostolët ishin të zhgënjur për Krishtin. Sepse ata nuk kuptonin misionin e Krishtit. Kur Krishti u fliste për kryqëzim, ata nuk dëgjonin. Ata kërkonin vendet e para në mbretërinë që Krishti do të inauguronte, duke menduar se mbretëria e Krishtit do ishte një mbretëri e dukshme. Kështu e prisnin Mesian ose Krishtin ju dent dhe apostolët. Dhe kur Krishti shkoi vullnetarisht në kryq dhe u kryqëzua si një kriminal, ata u zhgënjyen dhe nuk dinin ku të shkonin, ku të futshin kokën nga frika. Dhe Juda tha, unë i humba të gjitha, çfarë fitova? Paktë ta tradhtoi, fitoi një lek. Prandaj e bëri Juda tradhtin sepse tha, "Ky po shkon kryqëzohet, çfarë vlere kam të shkoj mbas ti?" Kështu që si të shkonin ata të vinin trupin e Isuit kur nuk kishin asnjë motiv, kur ishin të zhgënjur. Dikush thot për të bërë fe. Çfarë fe do përhapnin apostolët kur ata do thonin gjë gënjeshtër, pra që Perëndia ngjalli Krishtin, kur vetë Perëndia kishte thënë në Dekalogun, pra nëpërmjet profetit Mojsi, mos gënje dhe goja gënjeshtare është e neveritshme për Zotin dhe Zoti nuk do të lë pa ndëshkuar, pa qortuar gojën gënjeshtare. Prandaj, si mund ta bënin apostolët të gënjenin për thënë që Perëndia ngjalli Krishtin? Ose dikush mund thotë që e bën për famë. Po çfarë famë kishin apostolët? Të gjithë apostolët ishin njerëz të cilët u përbuzën nga shoqëria, u quajtë njerëz të çmendur, njerëz të marr. Shikoni çfarë thotë apostulli Paul lidhje me apostolët, si trajtonte bota. Deri tani vuajmë nga uria, etja, jemi të zhveshur, jemi të qelluar me shuplaka, edhe ende jemi pa shtëpi dhe mundohemi duke punuar me duart tona, duke qenë të fyer bekojmë, duke qenë përndjekur durojmë, duke qenë të shar lutemi. Ne i bërë pisliku i botës, po si perat e gjithve deri më sot. Pra, të gjithë këto fakte tregojnë se apostolët nuk kishin asnjë interes që ata të shkonin të vidhin ku formën e Krishtit dhe pasaj të bënin fenë e reme që Krishti u ngjall. Por apostolët e panë Krishtin dhe ata nuk mund të rinin pa pohuar atë që ata panë, atë që ata dëgjuan, atë që ata prekën, atë me cilën hëngrën dhe mbazgjallës, sepse Krishti mbazgjallës kërkoi ushqim apostolëve që të hante, që të kuptonin se ata se ai nuk ishte një fantazm, po kishte trup njerëzor, por një trup të lavdëruar. Dhe të gjithë apostolët e dëshmuan vërtetësisht se Krishti u ngjall, jo vetëm me retorik, por me jetën e tyre deri në një fund martirik. Siç ishte i pari apostull Petro, i cili vërtet e pohoi Krishtin 3 herë nga Afrika, por e pohoi edhe 3 herë kur Krishti e pyeti a më doti më shumë se këta, dhe apostull Petro për dëshminë se Krishti u ngjall, edhe këtë dëshmi e bëri në Rom, në zemër të perëndërisë romake, ai u kryqëzua me kokë poshtë në kodrën e Vatikanit në vitin rreth 67 mas Krishtit. Apostull Pavli, kryapostull, në fillim ai ishte armik i krishterimit, duke menduar se kjo lloj teze ose teorie që Krishti si njeri o vdiq po ngjall si perëndi njeri, është erezi, thoshte Sauli, se Sauli kishte emër. Kështu që ai përndiste rrugën e të krishterëve, përndiste krishterimin. Por din që Krishti ngjallur shfaq në Damask, pastaj ai u pendua, u pagzua dhe Krishti e thiri si apostull të kombeve. Dhe shikoni çfarë thot apostull Pavli në lidhje me ngjalljen e Krishtit. Në qoftë se Krishti nuk është ringjallur, predikimi ynë është i kotë. Dhe vetë apostull Pavli ishte ndër ata që e vulosi dëshmin për gjallën me martirizim duke aprer kokën në një rrugë të Romës. Dhe gjithë apostullët po ashtu patën një fund martirik. U kryqëzuan, u vran me gur, u lapiduan, si them u dogjin, dhe përveç Shën Johani dhe apostull ngjallor i cili jetoi si martir. Filozofi Pascal tha, prandaj janë lehtësisht të besueshme ato ngjarje për cilat ata që i pranuan të bëjnë një vdekje martirike. Pra, e pranuan dhe e dëshmuan këtë me, si them, me martirizim. Por kemi edhe një ngjarje tjetër ose një si them mrekulli tjetër, e cila përsëritet çdo vit si një dëshmi, si një vull që nuk e bën njerëzit, por vet Perëndia, se Krishti vërtet u ngjall. Të dashur më Krishtin, edhe këtë Pashkë që kaloi, kjo ngjarje, kjo mrekulli ka ndodhur. Sot teknologjia e bën të mundur që jo vetëm ta shikojnë dhe ta përjetojnë një grup njerëz, por pothuajse gjithë njerëzit e botës dhe ajo interpret si them jepet live dhe ndim që të shtunën e madhe në varin e Krishtit
hyn patriarku ortodoks, i cili përfaqëson gjithë kishën ortodokse, me 33 qiri dhe hyn 33 qirin, siç e dini, janë simbol i viteve të Krishtit dhe hyn në varin e Krishtit, pa pasur asnjë mjet ndezës. Ai si tem kontrollohet si nga heterodoksët, romano-katolikët, armenët, koptët, protestantët, por edhe nga judejnë të cilët kontrollojnë varin e Krishtit dhe si i them bëjnë atë rregullën atje. Dhe asnjë mjet ndezës nuk ka, por në orën rreth orës 12 të drekës, rreth orës 1, kur të gjithë krishterë ortodoksë të rrasin drita ortodokse, drita ortodokse, vjen drita nga lart ose del nga varri ose kalojnë tej për tej kishës dhe ndez qirit e patriark ortodoks. Është një flak e çuditshme. Është një flak e bardh që nuk të djeg për disa minuta. Njerëzit e kalojnë nëpër trup, nëpër mjekër dhe ai nuk të djeg. Madje e kalojnë edhe nëpër plagë dhe plagët e tyre shërohen ose në vendet ku janë smur. Por pastaj kthehet në një flak natyral. Është një mrekulli që ndodh vit për vit. Por treguar se ngjallja e Krishtit nuk është një mit dhe aq më tepër ngjallja e Krishtit që bëjnë të krishterë ortodoks është dita që i pëlqen Perëndis, është dita e vendosur nga kisha katolike apostolike ortodokse që në sinodin e parë ekumenik dhe që nga e kohë deri më sot është e mbajtur kjo ditë dhe Perëndis i pëlqen kjo ditë sipas rregullave që ka vendosur kisha dhe e vulos këtë ditë si ngjalljen reale të Krishtit, duke dhënë këtë shenjë. Pra, duke dhënë dritën. Është dritën e shenjtë, që quhet drita e ortodokse. Dhe ajo dritë pasaj merret nga gjithë kishat ortodokse, duke shkuar me mjete të shpejta si janë avionët dhe shpërndahet pothuajse në gjithë kishat katedrale të botës dhe kanë mundësi që ditë krishterë në gjithë botën ta marrin nga kjo dritë. Edhe në Shqipëri, kjo dritë vjen nëpërmjet Greqisë, Kosturit, shkon në Korçë dhe të krishterët marrin nga kjo dritë dhe pasaj ndezin dhe qirit e tyre. Është një mrekulli që Zoti e bën vit për vit. Prandaj, në qovë se dhe ata që janë skeptik për ngjalljen e Krishtit, letë të shikojnë të dëshmi, letë në hapin argumente, pse ose si ndizin qirit e patriarku ortodok, kush ja ndez ati, pa tjetë që ato nuk ndize vetë, është Zoti që ndez. Dhe aq më tepër për treguar se Pashka e krishterë ortodokse është Pashka e duhur e sakt. Sepse ka disa njerëz që bëjnë dhe një pyetje. Për shembull, pse romano-katolikët festojnë më përpara Pashkën se ortodoks? Dhe përgjigja naive e paditur ose dashakeqe është se romano-katolikët kanë besuar më shpejt se ortodoks. Është një gënjeshtër e madhe, sepse kisha romano-katolike është ndarë në vitin 1054 nga gjithë kisha dhe deri në atë vit Pashka festoi njësoj, shenjën dhe mrekullinë e flakës së shenjtë e merrin gjithë kisha, por që nga ai moment që është ndarë kisha romano-katolike dhe kishat e tjera protestante ose kopte ose monofizite armene, ato nuk kanë të drejtë të marrin dritën e shenjtë nga varri Krishtit në Pashkën e krishterëve ortodoks. Është bërë një tentativë në vitin 1759 ku armenët kërkuan nga Sultan Murati të me lek, pra të merrin ata jurisdiksionin mbi varrin e shenjtë. Atëherë sultani për çështje parash, dha krishterë lehtëzien, ja dha të drejtën armenëve për të marrë dritën e shenjtë. Dhe vërtet, patriarku armen dhe populli armen, që janë një popull ose një besimtar heretik, monofizit, ata hynë në kishën e ngjalljes dhe në varrin e shenjtë. Por ortodoksë mbetën jashtë bashkë me patrikun e tyre. Dhe patriku ortodoks ishte mbështetur tek shtylla e jashme e portës së kishës së ngjalljes. Drita nuk ja ndezi qirit patriarkut armen, por kaloi tej për tej, çavi kolonën e kishës dhe doli jashtë dhe ja ndezi patriarku ortodoks dhe gjithë ortodoks. Kjo ngjarje pati jon shumë madhe dhe prandaj Sultan Murati tham bëri një dekret ose një ferman që askush mos të hy përveç patriark ortodoks për të marrë dritën e shenjtë. Pra edhe myslimanët e kanë njohur këtë fenomen hyjnor. Prandaj të dashur më Krishtin, Pashka e ne ortodoksëve është Pashka që i pëlqen Zotit dhe është Pashka e vërtet dhe ka dëshmi, jo vetëm që vinë nga njerëzit, jo vetëm që si i përmendëm pak më sipër, jo vetëm që vinë nga varri i Bosh,
por vjen dhe nga vetë Perëndia duke zbritur këtë dritë shenjë që është një vulë që Krishti ungjall me të vërtet ungjall. Të dashur më Krishti, mendoj që këtu ta mbyllim edhe takimin për sot, duke përshëndetur përsëri njëri tjetrin me përshëndetje paskale, Krishti ungjall, vërtet ungjall, dhe duke vazhduar të përjetojmë gjallin e Krishtit, sepse për 40 ditë krishterë përshëndesim njëri tjetrin, Krishti ungjall, vërtet ungjall, dhe gjithë atmosfera e kishës është një atmosferë ngjallësore, duke përjetuar se Krishti mbasi ungjall për së vdekur për 40 ditë, ai her pas herë shfaqej apostujve duke i forcuar me ngjalljen e tij, që është një ngjallje e vërtet reale dhe historike. Mendoj që këtu ta mbyllim për sot bisedën, mirë takofshim në takimin tjetër.